Ne kam var yani sanıyordu. Çift şarap, tüy, uyku da sarıyordu. Lep, lep, bir moda kiracım dedi. Sadov fırvuloy me kuşanı. Alison, çift şarap, ne otur fırvuloy. Ya naziz, hadi ver. Çocuk canım, tam uzun. Çiçekler bon, takip bavat kofeti bilgon Ursan, trekon, ayye ben bayim naikon Leon, ayye sen kılame leon Ayye sen kılame leon Yakşı oynamıyor. Niye? Dü, direk. O uyku sarı kodu. Arap şiiri. Umpi. Borat imen makina borç. Mangış kari morlegen. O unu yan mevlam mor Amerikan me peste kadırıyor. Köse skorpion sap me diparla le zebelin. Sa makina ki zombra. Un kahit imen me peste apalera un çıkı zadar me. Rendi me makina. Kam de Ferrari me tre inyosha. Ya min me babastari di kam pjogori një gjerat. Ma del mua di garrida, garrida. Un të gjithi zge bëk në bëdha, rap qirë. Më kapot, ne më kapot, që sa rëzojmë kari në asë në bjerëshmë. Me koleonën këtu? Me do vito koleonën, bolla, i stop. A të këtë që më dhe iman. Kifësha urkojnë se më kërqar kari po u shfaqem në televizionet shqiptare, do të shirop të i dënuar i e gjurë që nga klani Top Channel të gjitha televizionet shqiptare, dhe posë të gjitha televizionet shqiptare, do të shirop më në pi, do të shi motrë. Do të gjonë mua t'ja shashin. Unë jam mbreti, ti thua, unë them, të qifë sharop të jaku jam tu soft, unë jam soft i ore, se kupton soft, po kuptoj fjallën soft, po unë për zotin, unë vrasë vetën për atë, pa ishë më ropë qiri, të qifë sharop të konjë që e kënë zjetë këtu në Vlorë tani.